Merr me Ariolën, Ade o konfirmon lidhjen e re me Brunën dhe ka dy fjalë për të. Ade Gjeravina ishte konkurenti i misionit të dashurisë, ishte i ftuar në një mision ku foli edhe për atë që ka marrë vëmendje këtë ditë pas prerjes së flokëve. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai zbuloi se ky ishte një veprim për të solidarizuar me nënën e tij që kaloi kancerin dhe të gjitha gratë e tjera që janë prekur nga kjo sëmundje. Gjatë bisedës ai u surprizua me një videomesazh nga e motra e cila ndër të tjera i shpreu urimin për të parë çift me një brune. Mirë po vetat dhe unë nuk ngurojë të pranonte që aktualisht është në një lidhje dashurie me një vajzë shqiptare. Ai tregoi se vajza në fjalë është shumë xheloze dhe së fundmi kërkoi falje për disa keqkuptime që kanë pasur të dy si çift. I pyetur për marrëdhënien e komentuar në media me Ariolën, Adeo mohoi të ketë patur një sherr mes tyre. Komunikimin e fundit e kanë para 2-3 ditësh tani, duke rithekstuar se bashkë kanë një miqësi të mirë.